Diku veç kshila e mangus mbeton as kontrollat. Karavani shëndetësor destinacion pati po në shesin e Gjakovës ku pos një urive që u dhanë, u zbuluan edhe të lashe me shëndetin tek banorët. Kam pas mundësin me bodhe analiza tjera, do me thonë gjakut si pasyre gjakut edhe që ka ofron kjo. Ka pas disa raste që odesht edhe me intervenu, do me thonë edhe me ndonjë terapi shtesë ose ndonjë injekcion. Interesim për aktivitetin kishte edhe nga nxënësit. Na mësojnë për mos dëmtimin e shëndetit ton, më së pari duhanin, e kanë qenë që është tej mase i rrezikshëm për shëndetin ton. Diçka e tillë mirë prit nga banorët. Populli vetësohet që të rinë lagë, punëtësia, lagë duhanin, lagë alkohol dhe gjitha tjera. Kjo formë që u vlerësua gojja suksesshme kërkua të bëhet e përvjetshme. Kisha pas dëshirë që edhe nga ona ministrisë të zhvillohet pra si aktivitet që të bëhet vjet për vjet në se cilat komuna. Karavani shëndetësor për shëndetje në ditët në vijim do të jetë edhe në komunat të tjera të vendit.